Përshëndetje. Në një val terrori policesk në orët e vona të natës, narkopolicia e Rama Ballës përndoqi dhe arrestoi të rinj që protestuan dje kundër kryeajdutit të Tiranës Erjon Veliaj para bashkisë së kryeqytetit. Ata arrestuan në Lushnje antarin e kryesisë Partisë Demokratike Dega Laprak, Franc Kaloshi, dhe mbajnë në qelit e narkokomisariatit të Fierit. Po kështu, prej dje në mesdit, mbahen pa asnjë shkak në kushtesh njerëzore në narkokomisariatin numër 1 në Tiranë, aktivistët e shquar të FRPD-s, Kevin Vidrica dhe Bernard Metaliaj. Partia Demokratike dënon me ashpërsin më të madhe terrorin policor ndaj të rinjve protestues si një akt kriminal, antikushtetues të urdhëruar nga Rama Balla dhe kërkon lirimin e tyre të menjëhershëm. U shprejmë atyre solidaritetin e plot të Partisë Demokratike dhe mirënjohjen e thellë për pjesëmarrjen në betejën pakthim kundër kryeajdutit të Tiranës Erjon Veliaj dhe për qëndrimin e tyre burëror e të pamposhtur para falangave të krimit me uniform të krerëve të narkoshtetit Rama Balla. Patronazhistët e Taulan Ballës gjithashtu u infiltruan mes protestuesve dje duke filmuar dhe provokuar qytetarët e mbledhur kundër korrupsionit dhe vjedhjeve në bashkinë e Tiranës. Patronazhistët e Rilindjes pas mbarimit të protestës kanë tentuar të marrin me forcë disa prej protestuesve, pa shenja identifikimi, të veshur civil dhe me maska personale, ata janë vënë në ndjekje të protestuesve. Disa prej tyre i kanë shoqëruar në polici, disa të tjerë nuk kanë arritur pasi i kanë penguar qytetarët të cilët i kanë dalë për zot. Partia Demokratike dënon përdorimin e policisë së shtetit si kope patronazhistës dhe zagar anti-opozitar. Ne i kemi emrat, fotot, target dhe identitetit e tyre dhe ata do të përgjigjen të gjithë bashkë me padronët e tyre për mohimin e dhunshëm të një prej të drejtave themelore të njeriut, asaj të protestës për dhunën dhe provokimin e ushtruar ndaj njerëzve të opozitës dhe qytetarëve të lirë. Represalja e policëve civil apo e patronazhistëve të paraqitur si policë kundrejt opozitarëve është në stilin komunist të Rilindjes, është një atentat që i bëhet të drejtës për tubim dhe protest. E përsërisim thirrjen tonë që të lirohen të gjithë të ndaluarit, të cilët i konsiderojmë të burgosur politik të regjimit. I falenderojmë të gjithë qytetarët që na u bashkuan dje dhe i sigurojmë se asnjë patronazhist, civil apo me uniform, nuk na pengon që dordolecët e kalbur që kanë në krye t'u ahedhim në lanë, në urat e zeza të Tiranës për ta shpëtuar Shqipërinë nga e zeza që ka veshur maskën mavi të Rilindjes. Do të jemi sërish bashkë përballë bashkisë dhe kundra hajdutëve. Më të fortë, më të vendosur, më të bashkuar. O sot, o kur. Faleminderit.